Si jeni të kaluar? Janë dhomat e mjekëve patolog, doktori Indi është patologu, doktori Shërzata dhe dhoma tjetër. Si duke tani puna ka ullë, është full fluksi, po është rritur ky komunikimi me telefon. Alo, përshëndetje Suzana. Si je sot? Unë sot më mirë kam qenë. Më mirë ke qenë. Ta marr atë flakonin unë? Atë do ta marrësh vetëm nëse pompa aty nuk të plotësojnë për pjesën e vështirësisë në frymarrje dhe do t'i kesh në një gjendje akute, ti pish 3-4 flakone janë normale që mund t'i marrësh. Njerëzit janë ndërgjegjësuar, sidomos mosha e tretë, marrin direkt dhe kërkojnë ndihmë nga ne se si mund t'i dërgojmë edhe ata që janë të vetmuar, janë gjetur forma dhe mënyra që të çohen pranë manesave të tyre. Madje edhe shumë infermerë do t'i falenderojmë se kanë bërë punën së tyre më së miri gjatë kësaj kohe. Në situatën e epidemisë të Covidit, të gjithë jemi të angazhuar për të ofruar të gjitha shërbimet për qytetarët dhe mos ketë asnjë mungesë, sidomos për atë kategori të pacientëve të cilët vuajnë nga sëmundjet kronike apo të moshuarve të cilët nuk aksesojnë dot qendrat shëndetësore dhe tashmë janë më shumë se 40.000 shërbime nëpërmjet telemjekësisë që janë ofruar pikërisht për të moshuarit, për tumorët kronik dhe gjithashtu edhe për ata të cilët kanë dashur që të konsultohen me mjekun e familjes për një problematikë shëndetësore apo për një tjetër. Unë duaj që të falenderoj Fondin e Detyrueshëm Ngrihetës Shëndetësor, të cilët kanë bërë një punë fantastike me udhëzime të reja të cilat kanë nxjerrë për sa i përket telekonsultave. Dhe telekonsultat janë duke u kryer në të gjithë qendrat shëndetësore dhe janë duke ndihmuar me mira dhe me mira qytetar, qoftë për sa i përket paketës barnave të rimbursueshme, ku më shumë se 28.000 paketa të barnave të rimbursueshme kanë vajtur në shtëpitë e pensionistëve mbi 65 vjeç, gjithashtu edhe për telekonsultat ku mjekët tashmë të qendrave shëndetësore janë duke kryer pikërisht telekonsulta ditore dhe çfarë është tjetër e rëndësishme është që parapërgatitja ka filluar, trajnimet kanë filluar, puna ka filluar gjithashtu edhe për sa i përket rolit të mjekut familjes në trajtimin e pacientëve apo qytetarëve të cilët janë identifikuar, janë konfirmuar si të prekur nga Covidi dhe që janë me simptoma të lehta dhe të moderuara. E them këtë sepse nëse kjo është një luftë dhe kjo është një luftë, të gjithë batalionet, po e them kështu, duhet të jenë në të njëjtën vit të luftës. Ashtu siç janë në vijën e zjarrit, mjekët e spitalit infektiv, mjekët e spitalit Shefqet Ndroqi dhe gjithë sistemi spitalor është në përballje dhe në luftë me këtë armik të padukshëm, e njëjta gjë është edhe për mjekët e familjes. Janë 1600 mjekë të familjes të cilët kanë fokusuar forcat e tyre jo vetëm për sa i përket konsultave online edhe trajtimeve pikërisht të pacientëve me sëmundje kronike, por gjithashtu edhe asistencës që jepet nëpërmjet konsultave dhe regjistrit posaçëm të gjithë atyre të prekurve nga COVID-19, të cilët kanë simptoma të lehta apo të moderuara. Ky është një rol që mjeku i familjes ka filluar ta marrë dhe do ta vijojë ta ketë edhe në vijim. Ne po përgatisim që në kartelën e referimit elektronik pikërisht në atë modul të shtojmë një kategori, që është kategoria e të prekurve nga Covid dhe pikërisht të kemi mundësi që nëpërmjet arkivës elektronike të kemi një informacion i cili vjen nga shumë burime, qoftë nga epidemiologët, të cilët po bëjnë një punë të jashtëzakonshme në terren, qoftë nga spitalet dhe gjithashtu edhe nga linjat tona të këshillimit, siç është 0800 40 40 apo numri unik 127, pra që është urgjenca kombëtare. Të gjitha këto informacione do të vendosen në këtë sistem elektronik, pra i cili po përgatitet si kategori e veçantë dhe mjeku i familjes në kohë reale do të jetë i informuar që qytetari i cili ka në përgjegjësi pra në zonën e tij është i prekur nga Covid me simptoma të lehta apo të moderuara apo asimptomatik dhe do duhet që mjeku i familjes ta ndjeki nëpërmjet telekonsultës për të shmangur çdo problematik me shëndetin e tij. Kemi filluar ndjekje në distancë ashtu siç edhe ju të pacientëve me Covid. Për fat deri tani nuk kemi shumë në qendrën tonë, po aq sa kemi në bashkëpunim shumë të mirë me epidemiologun e zonës, që kemi bashkëpunim shumë të mirë dhe të shkëlqyer, marrim të dhënat në kohë reale dhe ata na parisin me numër telefoni, me adresë të saktë kujt mjeku familje i përket ky person që është me Covid dhe që është kryesisht asimptomatik, pra ne ndjekim ata që janë asimptomatik dhe janë në kushte shtëpie, i bëhet telefonat çdo ditë në këtyre pacientëve për të parë recurim si janë, kanë shenja klinike apo s'kan shenja klinike dhe këtë informacion
e përcjellim te epidemiologët e zonës. Iniciative re që ndërmorëm për të zbatuar edhe vendimet e qeverisë dhe të Ministrisë së Shëndetësisë, një iniciativë që shërbimi parsor të jepej të gjithë qytetarëve online. U përkra nga të gjithë mjekët, nga 1600 mjekët e kujdesit parsor, puna vazhdon me ritme të shpejta, jemi online gjatë gjithë 24 orëve. Tashmë ka ardhur momenti që nëse duam që të relaksojmë këto masa dhe do të vijë një moment ne të futemi në këtë fazë të dytë të strategjisë tonë, që është faza e luftës frontale edhe nëpërmjet mjekëve të familjes, dhe çfarë do të thotë kjo? Do të thotë një asistencë për gjithë ata persona të cilët janë të konfirmuar apo janë të suspekt për Covid, por të cilët kërkojnë një asistencë bazë nga mjeku i familjes për t'i dhënë një këshill apo për t'i dhënë një terapi mjekimi, gjithmonë të konsultuar me protokollet bazë që ne jemi duke elaboruar. Dhe tashmë ju keni filluar pikërisht këtë lloj po themi asistence në distancë dhe tashmë shëndetësia do duhet që t'i përgjigjet edhe kujdesit në distancë për qytetarët.